dhe këllënda e qytetarisë sot kemi përsritje. Tani po përsrisim disa tema dhe konceptet kryesore të tyre. Te këtema blirë si kursimtarë, kemi mësuar se konsumatorët paguajnë për mandrat dhe shërbimet. Ata paguajnë me para në dorë, me qekë ose me karta. Kartat i kemi dy lojesh, karta debiti ose karta krediti. Qështë qeku? Qeku është një formë pagese, zotrusi i parave shkrua në një letër, sasin e parave që duhet të japë dhe e firmosatë. Personi që pranon qekun, si mjetë pagese, duhet të sigurohet nga banka që a i mund të kthehet në para. Pra qeku kërkon ko për blerje. Karta i debitit mundëson kalimin e me një hershëm në mënyrë elektronike të parave nga zotrusi i kartës ose nga lugaria e qeqeve. Kartë krediti është një depozit bankare e kufizuar e marrë hua para prakisht nga banka. Kjo kart i lejon zotruesit të saj të blej mandra dhe shërbime në qast dhe të paguaj për të më vonë. Që interesi? Interesi është sasia e parave që i paguet bankës për përdorimin e parave të saj. A i shprejet në përqindje? Bashkësi krediti janë organizata financiare që u japin hua kredi antarve të tyre të kë tema tjetër, rezultati i kreditit. Që rezultati i kreditit? Rezultati i kreditit është një masë për të matur mundësin që një hua marës ka për të paguar borgjin kredin e ti. Krediti është i bazuar në besimin se një hua do të paguhet në të ardhmen. Rezultati i kreditit është një mënyrë për të parashikuar besu e shmërin tuaj. Nëse krediti i juaj është i ullët, atëherë zgjedit dhe mundësi të për të marë hua janë të pakta. Rezultati i kreditit i intereson. Hua banzve, kur vendosin të japin një kredi dhe kur vendosin për normën e interesit. Gjithashtu i intereson edhe pronarve, të shtëpive për të përzjedhur qira marsit. Pse ka rëndësi një rezultati mirë krediti? Hua po dhënësit si për shembul bankat zakonisht nuk janë të gatshme për të dhënë para hua për njerëzit që nuk kanë një histori krediti. Nëse bankat nuk jo njohin personalisht, ata ka nevoj për informacion për të ditur sa rezikohet kredia e tyre për para se të vendosin për të dhënë para. Një tem tjetër. Rezicjet e papritura dhe paksimi i pasojave të tyre. Reziku është mundësia e humbjes financiare ose kredi e dëmit fizik. Që është sigurimi? Sigurimi është një rritë sigurie për njëjarje që ju shpresoni të mos ndodhin kur. Sigurimi është si helmeta e motociklistit, ripi i sigurimit, mbrojtësit e këmve të futbolistet, dorezat dhe veshjet e punës e të tjera, të cilat në mbrojnë nga rëzicet me pasoja. Mbrojtja nga rëziku financiar është arsyeja kryesore për të siguruar. Sigurimi është kontrata që mbron një person nga humbja ose dëmtimi financiar. Sigurimi ofrohet për shumë gjëra, për shtëpit, automjetet, kujdesin mjekësor, celularet e të tjerë. Kontrata ose ndryshe marveshja me shkrim për sigurimin quhet polic sigurimi. Shuma e paguar për një polic sigurimi quhet primi i sigurimit. Primi përcaktohet shpesherë nga Mosha e një personi nga shëndeti dhe zakonet. Kjo ishte edhe përsëritja për sot. Faleminderit për vëmendjen.